Qendra e Arteve Performuese të Lehman siguron 50.000 dollar për festivalin shqiptar. Qendra Lehman për artet skenike ka marrë një nxitje të madhe përpara rihapjes së saj planifikuar në 2 tetor, duke siguruar më shumë se 1.1 milion dollar dhe fonde publike jo fetimpruese, bënë të ditur gazetat lokale për vitin fiskal 2021-2022. Rihapja gjithashtu ka bën sezonin e parë të qendrës ku pandemia zbeu dritat e saj pranverën e kaluar. Qendra aktualist vendi markëtues në Bronx mori 760.000 dollar nga grant e operator për Shutter Venue të Këshillit Bashkiak, ndau ndër të tjera 500.000 dollar për të prodhuar festivalin vjetor shqiptar këtë vjesht, i siguruar nga kryetari Mark Gjona që profesor në rrethin e 13 në lindjet të Bronxit. Gjona i nënvizoi vlerën e programeve të qendrës, ai tha se financimi që siguroi do ndihmonte në zhvillimin e krijimit artistëve të rinj ndër strukturën onde komunitetin tonë në mënyrë të paprekshme. Jam krenar që ndaj burimet e qendrës Lehman për arte performuese dhe programe kritike për të ndihmuar shërbimin e komunitetit tonë, tha Gjonaj. Qendra e arteve ka qenë një gur themeli për edukimin kulturar dhe artistik në Bronx më shumë se 4 dekada.